Alan. Po, ju lutem vetëm referoj, unë i pikave. Pa diskutim do referoj. Zonj, unë e kuptoj dashurinë e madhe dhe pa kufishme që Tavlan Balla ka për shoqatën e bravave. Unë e kuptoj që është ngarkuar me mision nga kreu i regjimit për të kontroluar pengun dhe pengjet rreth pengut. Këtë e kuptoj unë dhe e kupton çdo demokrat në çdo cep të këtij vendi. Por, ju zonj, nuk mund të pranoni që Tavlan Balla të kthehe të flasë në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Thyerje më të rëndë për demokratët se kjo nuk ka dhe nuk ka për të patur. Në rast se pengu autorizon Tavlan Ballën të bëjë zëdhënësin e Partisë Demokratike, kjo nuk mund të pranohet dhe nuk ndodh. Tavlan Balla le të vazhdoj në punën e ti dhe në grupin e ti parlamentar, ne nuk kemi përzier. Por zëdhënësin e shoqatës bravave mund të bëjë sa doj, por jo të përmënd Partinë Demokratike, as grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo është e turpshme dhe kjo është e nevërishme. Ndaj zonjë, po ju drejtohem edhe ju. Ju jeni aty për të administruar seancat dhe nuk jeni aty për të ndarë se cilën shkresë e panoni dhe cilën e refuzoni. Ju ka ardhur një shkresë nga komisioni i ri themelimit e theksoi me një vendim të kuvendit kombëtar. Dhe keni aty. A mund t'ju thoni sot shqiptarëve me çfarë të drejte ju i referoni shkresës së shoqatave të bravave dhe nuk i referoni shkresës që ka përfaqësinë e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike? Ku e keni ju të drejtë? A ju urdhëron kreu i regjimit, pa diskutim, e caktuat sot që Tavlan Balla do bëjë zëdhënësin në kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe zëdhënësin e shoqatës së bravave, është çështja juaj. Në emër të Partisë Demokratike flasim vetëm ne që jemi mandatuar nga Partia Demokratike dhe nga demokratët. Ndaj gabimet të tilla mos bëni zonjë, hidhni ato shkresurina në koshin e plerave dhe esi për para se nuk mund të caktoni ju kush është demokrat dhe kush është demokrat. Kjo demokraci këtu zonjë është fituar në vitin 1990 dhe nuk mundeni as ju, as Edirama, as kush ta fusni në thes demokracinë Shqipëria për pluralizmin. Me këto skema që po bëni ju, thjesht dhe vetëm thjesht, po tregoni se krimi, interesi, bandat ju drejtojnë dhe pengun po mundoni ta demonstroni çdo ditë se e doni shumë, por nuk e duan demokratët, ndaj ju lutem shumë, reflektoni, kujdes.